طالب العلم خذ من نظمي الدرر واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vazhdim të nderuar, jemi tek fetavat e Imam Albanit rahimahullahu taala. Në dersin e kaluar kemi pasur hyrjen para se me hinë në fetvat e Sheikh Albanit rahimahullahu taala. Sonte jemi feja islam është shpallje nga Allahu. I ka rendit një vlla këto fetavat e Sheikh Albanit dhe ka vendosur në pika kështu, pika parë e dytë në numra. Allah shpërbleft, si pikë e parë, thot Sheikh Albani rahimahullahu taala, Islami thot është libri i Allahut edhe sunneti i Muhamedit alayhi salatu wassalam dhe për të nuk ka asnjë dyshim. Kushdo që vjen vllazni dhe thot që neve na mjafton Kur'ani dhe sunneti nuk ka nevojë mu argumentos me sunet, ai person del nga feja Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka dyshim në të. Burim kryesor, ndër burimet kryesore të fesë tonë islamit, janë çto të dyjat. Fjala e Allahut, fjala e pejgamberit alayhi salatu wassalam. E dyta, feja islame është ajo çka e ka legjitimu Allahu subhanahu wa taala në Kur'an për robërit e tij me gjuhën e të dërguarve të tij. Allah azza ka zbrit nëpërmjet Xhibrilit, librat i ka zbrit, një ndër librat është edhe Kur'ani, dhe kush ka fol? Ka fol Muhamedi alayhi salatu wasalam apo pejgamberët e tij. E ka zbrit, Allah azza wa jall flet. Është një prej cilësive të tij që flet. Dhe u ka zbrit me lajkes, Xhibrilit alayhi salam, pastaj ky Xhibrili e ka zbrit tek të dërguarit e tij. Ajo shpallje nga qielli dhe kemi pranuar përmes të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj nuk shtojmë dhe nuk heqim në të as një shkronjë. Subhanallah. 16 shekuj, 15 shekuj kanë kalu, edhe një fëmijë është hafiz, 7-8 vjeç, e sheh për shembull një ajet kuranor që e ngatron hoxha, për një herë i dhezës cenzore thot gabim e ki hoxha. Mrekulli. 600 faqe, merrit 100 faqe, mi mësu gjuhën tonë dhe shqipe dhe kime ka bu. Pike presje. S'mundesh. Pa e qitë një fjalë tonë, nuk mundesh, është problem. Kur'ani është mrekulli. Si që thamë, del një imam, del një hoq, del një person, edhe vetëm e ndryshon një pjesë të ajetit, me njerë të nalë, fëmija që i ka 7-8 vjeç. Për atë arsye Kur'ani është mrekulli dhe është në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Me të vërtetë ne kemi zbritur Kur'anin dhikrin, një prej emrave të Kur'anit është edhe dhikr. Dhe gjithsesi jemi ruajtës të tij. Librat para Kur'anit a janë ruajtur vëllazni? Jo. U kalon njerëzit si kanë rujt. Përderisa si kanë rujt njerëzit, atëherë Kur'ani është libri i fundit, krejt dynjoja mu që me dasht. Me hik Kur'anin apo me ndryshu, nuk mund me ndryshu. Ja jo në mundu, ja ishin mundu, organizata, shtete, perandori, çka do qoftë, 15 shekuj, me hik që të Kur'an, ja më stot njeri, mirë po s'kan mujt. Edhe s'kan me mujt, deri në ditë gjykimit. Po çka mujnë vetëm musliman mi deviju, po jo Kur'anin. Por se, na dim bos tekseve sheriatike që një grup i shpëtuar dhe pale ndihmuar ka me ecë, me lejet Allah subhanahu wa taala, përkundër që domethënë të tjerët devijojnë. Prandaj nuk shtojmë dhe nuk heqim në tas një shkronjë. Islami thot, i ka shfuqizuar të gjitha legjislacionet para tij, andaj kush kërkon fe tjetër përveç Islamit, ati nuk i pranohet. Dikush mund me thonë, po dhe aje ka fejnë e vet, ti e ki fejnë tonë dhe le kum dinu kum valjedin, u krypun, se cili po mundon me shku tek Allah dhe u krypuna. A shkove në përmjet Ferizajt, a shkove në përmjet ku e djune Rahovecit, apo ku e djune ti në Prishtinë për shkan. Ja nuk shkon kështu. Nuk shkon. Islami i ka, qëfar? I ka shfuqizu, i ka anulu ligjet tjera para Kur'anit.
kushdo që thot, unë po gjykoj me Injil, që sot nuk është Injili, nuk është Injili sakt, se kanë fut faktorin njeri, plot gjëra të tilla, ai person është kafir. Ai person del nga feja Allahut subhanahu wa taala. Sepse gjithë njerëzimi duhet m'ju bind Kur'anit dhe librit fundit deri në ditë gjykimit. Dhe ka thënë Muhamedi alayhi salatu wasalam, kushdo prej ahlul kitabit, jehud dhe krishter, dëgjojnë për mua dhe nuk më pranojnë, vetë se kanë më konë banor xhehenamit. Ushjeti, mi thonë Allah subhanahu wa taala, unë çtu po du më nal, po du të Isa te Jezusi, këto tjetrën s'po du më ta pranu. Ku dalësh në ditë gjykimit, thuj Allah azza wa jall, ja rapun s'pedu valla këto. Ti babës tonë suni thush s'pedu, kemi thonë Allah subhanahu wa taala. Çfarë do thotë Islami? Islam do të thotë nënshtrim, dorëzime për ulje, frikë, shpresë e dashurinë ndaj një Zotit të vetëm Allahut. Islami është feja e vetme e pranuar tek Allah subhanahu wa taala, inda dina inda Allahi l-Islam, me të vërtetë feja e vetme e pranuar tek Allah është Islami. Feja vllazni nuk është as me logjik e as me emocione. Nuk është as me logjik, po ma merr mendja, po as me emocione që ty të kap emocione që shtu me bu. Jo, nuk është. Feja është me argument, me delil. Thot, por është pasim i dispozitave të Allahut në librin e tij në Kur'an dhe dispozitave të dërguarit sallallahu alajhi wasallam në sunetin dhe hadithin e tij. Thot, detyrë për logjikën është kuptimi i fesë dhe jo gjykimi i saj, që rëmonën mend. Çka është logjika? Logjika është me kuptu fen, domethënë, por jo me gjyku. Me thonë që është mirë apo s'është mirë. Por se kur t'vjen ajeti, kur t'vjen hadithi, me kuptu logjika është. Por jo me kuptu sipas kokës tonde, por se sipas argumenteve në Kur'anin dhe Sunetit. Nuk i takon, thot, logjikës, mendjes të gjykojnë mbi Kur'anin dhe Sunetin, përkundrazi logjika i nënshtrohet, nënshtrim, domethënë i nënshtrohet gjykimit Kur'anit dhe Sunetit dhe ajo që duhet të bëj është që të kuptoj atë që ka ardhur në Kur'an dhe në Sunet. Para me në vllazni, secili prej nesh, prej muslimanëve kish me thonë logjikisht që miro mes pjesës poshtme të komës. Apo pjesa poshtme, se pjesa poshtme e komës bëhet berbat, apo bëhet e pist. Sa në hadith ka ardhur mbi. Domethënë shpinën e këmbës, nalt mi bo mes. Logjika çka thot? Pastroj mrapa, poshtë pastroj, sepse ki ec në për loq, apo në për rrër, apo koj dione, i ke bot pista qarapet, apo mestet, edhe me pastru që aty. Por se, logjika nuk është ajo e cila mirët për bazë para argumenteve fetare. Klasifikimi çështjeve të fesë islame në çështje themelore dhe jo themelore është klasifikim i shpikur të cilën Islami nuk e miraton. Në esencë, të gjitha gjërat janë themelore. Nuk kanë fe diçka parsore, dytësore, apo kupton. Krejt janë parsore. Pastaj dispozitat dallojnë, është wajib, është sunnet. Mirë, por në esencë këtë janë themelore, këtë janë shpallje. Nuk mundesh me thonë kjo është shpallje, këtë tjetër hajtë se s'ka problem. Jo, këtë janë shpallje. Dhe thot, andaj ky lloj klasifikimi duhet braktisur sepse bën pjesë në atë që ka përmendur Imam Maliku, thot nuk përmirësohet fundi i këtij ummeti vetëm se me atë që u përmirësuan të parët e tij. Sa bukur po e thot. Nëse don me përmirësu një gjenerat vllazni të fundit. Çfarë ka thënë Imam Maliku? Thot nuk përmirësohet fundi vetëse siç janë përmirësuar të parët. Që shenë përmirësuar të parët sahabet, edhe ti duhet sot me e pas atë metodë të Davidit për mi përmirësu njerëzit. Që kjo është çështja e përmirësimit, mostrën metodën me pas të pejgamberit dhe të sahabeve. Feja drejt dhe vërtet është largimi nga shirku. S'diskutohet, gjithë thirrja pejgamberve ka qenë që mu largu dhe mu distancu nga shirku, mi bërë tak Allah subhanahu wa taala. Nuk ka asnjë mënyrë për të mësuar dhe kuptuar fenë e vërtet që ka zbritur Allah vetëm se nëpërmjet studimit të Kur'anit dhe Sunetit. E vërteta është vllazni që feja pika 8 është e lehtë, po njerëzit e kanë ndërliku. Feja e lehtë. A keni të lehtë? Të lehtë e kemi na me praktiku fenë. Alhamdulillah ka bot të lehtë. E din trupin, e din robin, e din
karakteristikat që e ka dhënë Allahu subhanahu wa taala njeriut e din se sa mundet me bajt. Dhe për atë arsye është e lehtë feja. Mos e shtrëngoni fen, mos e ndërlikoni, mos shtoni gjëra që nuk i ka bë Muhamedi alayhi salam, sepse nga shtesat e tua që ti i bën, dikura shejtani ty dëbën mu dembelave dhe me lon kret. Ka një shpik, ty li far dua për çështjen e abdestit. Të mjafton bismillah me thonë, në fund mi fal 2 rekate, apo me thonë duat që kanë në sunetin e pejgamberit alayhi salam, qohën për çdo pjesë të gjymtyrëve të abdestit shpikin dua. Shpikin për sy, shpikin për dur, për gishta, për kom, për ase, e lodh robin, o vllai jam, nuk ki nevojë di me shpik. Më dikura thot, i vjen shejtani thot, i shumë gatë për që tash do të më marr abdes, do të më bëj këtë duat e selam e këtij, edhe e lodh robin, dhe për atë arsye Muhamedi alayhi salam ka thonë, u shkatrofshin, ka thonë, ekstremistat. U shkatrofshin ekstremistat, u shkatrofshin ekstremistat. Më thonë ata të cilët e teprojnë në fen Allahut subhanahu wa ta'ala. Një grup prej tyre për shkak të ignorancës së tyre dhe një grup prej tyre për shkak të kokfortësisë së tyre. Do të thonë 2 grupe njerëzish. Një është i kokfort, mendje madh, dhe grupi i dytë janë të paditur. Qëta që janë të paditur mësojnë me lena Allahut dhe largohen. Mirë, po ky që është kokfort është problem. Ky që jamon vetit i ditur, ky është problemi. Shka thonë Hasan el Basriu, ka thonë ma i keq është ai person i cili nuk e din që sot, nuk e din vetë vetën që sot u dit. Ky është më keq. Se ky mendon që po din. A realisht sot u e di që s'po din. Ky është rreziku. Flet, këtë me logjike, edhe ti as sharon, edhe se din që sot u ditaj. Sepse njeriu kur ta din që është që sot u dit, mësohet me lejet Allahut. Thot nuk po di unë, që ka që po di? Që mi bo ai që menon që po din realisht, nuk din. Bindja ime është se shumë prej jo besimtarve, nëse do të jepet mundësia të njiheshin me parimet, besimet dhe adhurimet që ka sjellë Islami, do të nxjetonin të hynin në Islam grupe. Thot sikur subhanallahu nëse shkon një davetxhi në Evropë që ja u trajton çështjen e fesë në mënyrën siç e ka dërgu Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet Xhibrilit alayhis salam edhe me nehigjit sahabeve, vallahi kishin me pranu mënyrën më të lehtë dhe më të mirë. Po fatkeqësisht ka grupe të devijuara që u servojnë Islamin, jo muslimanëve dhe bëhen sebeb mu largu. Është një rast, pedine në mbreti i Rusisë atëhershme, cari që ka qenë, ka desh me pranu Islamin. Edhe i thot, une e pranoj Islamin dhe që këtu është shumë ftoftë s'mi me lon alkoholin. Ja zbante. Pa lon alkoholin së n'hish në Islam. Kjo është çmenduri. Kjo është çmenduri. Alkoholi është gjuna. Alkoholi nuk nxjerr pi fesë. Le ta shprehim shahadetin. Po themi, kushtimisht po themi, o ti pranoj Islamin pi alkohol. Nëse themi pi alkohol, po do me thonë, me një aspekt ti pranoj Islamin, futu njerë në Islam. E pastaj çaj Islam të nxit me fal namazit. Ti ja nis halapin alkohol. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Me të vërtet namazit largon pej të këqijave. Që kjo sejdja jote kur ti bën, ka me të largu me lena Allah ty prej gjërave të këqija. Kur ti e njeh Allahun hak, e fal namazin 5 vaktin, i bjen sejdë Allah subhanahu wa taala, e lexon Kur'anin, që Allahu e ka botë ndaluar alkoholin, ti me lena Allah subhanahu wa taala ki me lon alkoholin, le të pranojnë Islamin. Tjetri disa japones kanë dash me pranu Islamin, janë qu musliman në mezveti, a me thonë këti Hanefi mu bua Shafi, a Maliki e Hambeli. Të i këqyra japonezi, jo besimtar, të i këqyra këta shka omar, Hambeli, unë musliman për do më bo. U bo sebe mos me hinë Islam. Çmenduri. Ku e gjitit i argumentin, muslimanit mi thonë një muslimanit, ka dalbonit i Hanefi njerë. Të rëndësishme është me dërzu Allah subhanahu wa taala me pranu Islamin Allah. E pastaj e tregon dispozita tjera. Thot, do të nxitonin të hynin në të grupe, ashtu si që ndodhin fillim të Islamit, sa do të dëshiroja që disa shtete, thot, Islame, thot Sheikh Albani, sa kisha pas qef, thot,
me pas disa shtetet muslimanve, islame, me i dërgu njerës thirrsa në për Evropë, me i financu, me gjithë në i hoqë për shembull vetë shteti muslimanve, edhe mi thonë, o filan, shko në filon të venin edhe bën davet. Njëri prej tyre vllazni, njëri prej tyre ka qenë Sheikh Abdul Kader Arnauti, që Sheikh Bin Bazi e ka financu, me ardhë në trojet tona. Sheikh Bin Bazi i ka dhënë porre të shtetit, normalisht, sa i ka punu si mifti ka qenë, i Arabi Saudite. Edhe i ka dhënë porre, i ka thonë, merë porre, ja ka pagu sa atëre unë konë shtrejt, këto udhimet habibe, nuk është si që tash me shku me 7 atërë, shkesh më bazal të Zvicër. Atëherë për porre u konë me 1000 euro. Tregojshin punën e haxhit, subhanallah, s'di sa lira, 30-40 lira i shkon me shku në haxh. Isha më thonë 30-40.000 euro habibe. Ishtash po thënë shtrejt është haxhi. Po tregon nona e, domethënë gruas time po tregon për vllajën e vet apo për babën e vet që ka shkuar në haxh. 30 apo 40 lira i shkon atëherë. 30-40 lira sot konvertoj. 1 lirë është 800 euro. Ç'tia lopsin sa është? Sa është? 3-40.000 euro. Sot shkon me 7.000 euro. Po nuk është e lehtë udhëtimi sikur sot që është. Dhe 200-300 euro ti shkesh në Saudi. Për atë arsye, Sheikh Bin Bazi e ka pagu, i ka thonë ti shqiptarje, shkon atë troje, bën davet, se i ka di që komunizmi ka qenë të na. Edhe Sheikh Abdul Kader Arnauti ka ardhur dhe para luftës ka ardhur të na. Bile ka ardhur në xhamin e Baraklis në Prizren të na. Sheikh Abdul Kader Arnauti. Dhe Sheikh Albani ka pas qef me shku në Shqipni, sem, po nuk u kon kader për me shku. Më thonë, çka thot Sheikh Albani? Thot është mirë, thot shtetet e muslimanëve, shtetet islame, thot mi financu thirrsat, me gjithë thirrsa që kanë elokuencë, që kanë oratori, që din gjuhë tuaja, anglisht, gjermanisht, italisht, frëngjisht, edhe me shku me bu davet. Në për vendet e jo muslimanëve. Më thonë, kjo është qëllimi me shku me bu davet, jo me jetu atje. Më thonë, thjesht me bu davet. Davidjiu lejohet me shku. Jo me marr gruën e fëmijën e sen vetë të ju muslimanëve. Mirë po me shku me bot davet, 1 muj, 2 muj, 3 muj, 5 muj, me shku me bot davet, kjo lejohet sipas fesë islame. Apo dhe i nxit shtetet, më thon Sheikh Albani rahimullahu taala, dhe kjo gjendje e një thirrsi të tillë është diçka shumë e rrallë, pothuajse e pamundur për tu gjetur fatkeqësisht. Pastaj thot, kjo fe thot nisi si e huaj. Allah si huaj, subhanallah. Na muslimani jemi këto, edhe mas luftës apo pak para luftës, pas rënjes komunizmit, kur i kam po me mjekra, kur i kam po me disa synetit të i praktiku, jekon i huj. Ama Muhamedi a.s. që ka thonë? Tuba lil ghuraba. Lumë për ghurabat. Tuba është një pem gjennet, ka thonë disa prej djetarve. Mirë, po qka kushën këta vllazni? Thot alladhina yuslihuna idha fasadin nas. Thon janë ata, çta gurabat, çta pakicat, janë ata që përmirësojnë kur të prishen njerëzit. Janë ata thirrsa që përmirësojnë kur të prishen njerëzit. A janë thirrsa dhe nxënësit e dijes që kur të prishet, kur të përhapën të këqijat mesin e muslimanëve, flasin që ta janë. Pastaj ka në hadith pejgamberi alayhi salam tek çta gurabat. Sheikh Albani po ashtu thot. Tek çta pakic, thot edhe një pakic tjetër është thot. Që kjo pakic është në rregullin e përgjithshëm besimtar që janë. Mirë po thot, ghuraba fil ghuraba. Pakic tek pakicat. Është pakic, mirë po të që ajo pakic është edhe një pakic tjetër. Kush janë? Thot janë ulemat. Janë ulemat. Para una për shembull, del një gjuna, del një bidat, del një forme shirkut, kush flasin vllazni? Flasin hoxhallart, dietarët flasin. Dhe pastaj, çata hoxhallart kur të flasin, e merr xhamati e përhap tek të tjerët. Ai ndë që ka hadith alladhina yuslihuna idha fasadin nas, wallahi përmirësojnë njerëzit kur të prishen, apo lumë për ty që bëhesh qelsi hajrit, me qelë dhe më thonë, hajrin me lenë Allah subhanahu wa taala. Dhe thot, qka ka për të qene huaj një mesin e njerëzve? Kjo ndodh atëherë kur numri pasuesve të sunetit është i vogël dhe e mira konsiderohet e keqe.
A kemi sot që e mirë apo konsiderohet e keqe? Ndërsa thot çka? Thot suneti konsiderohet risi. Dhe thot risia sunet. Kur ti thu mos e bën këto apo pe bëjmë këto, shka uaj bidat ta bëjnë disa pleq. Bidat për na sjellti. As bidat, nuk i thënë as bid'a, nuk i thënë kështu tamam çish duhet. Çka uaj bidat? Ç'a po bën? Se kemi pona këto. Më thonë sunetit i thënë bidat. A bidatit i thënë sunet. Më fatë këtësisht. Edhe pse gjendja është duke shku në përmirësime sipër, elhamdulillah, edhe unë shpresoj shumë me lehtë Allahut, edhe këtu është gjendja shumë më e mirë në Kosovë tek thirrsat apo tek përhapja e davetit të pastër selefi, se sa shumë prej vendeve muslimanëve në, domethënë, vendet e tjera të mëdha të muslimanëve. Nëse krahason disa prej vendeve të muslimanëve, Kosova është në thirrsat apo të ahlusunetit janë zëshëm në paralajmërimin ndaj shirkut, në paralajmërimin ndaj bidateve, elhamdulillah. Ti më shkon vendet e ndryshme ki për shembull ki shirkiate, ki për shembull në për xhami ki shirkiate, ki sufizma, ki dervishizma, xhamit tona nuk i ki këto. Elhamdulillah, kjo mirësi e madhe apo shkaku që Allah Azza wa Jall ka qenë një derë të hajrit që me pas talebe të mirë. Për sa u përket atyre që nuk u ka arritur Islami në mënyrë absolute, qoftë pas Islamit apo para tij, për ta do të ketë një trajtim të veçantë në ahiret. Çfarë do të thonë Sheikh Albani? Do të thonë Sheikh Albani, trajtimi ndaj atyre personave që si ka arritur, do të thonë është një periudhë para ardhjes Islamit tek personat, apo dhe pas ardhjes Islamit që nuk i ka ardhur atij. Këta në ditën e gjykimit, Allah subhanahu wa taala i spravon me një pejgamber. Për shembull ka jetu rreth larg civilizimeve. Apo edhe nuk e ka një fjalën e Allahut, fjalën e pejgamberit. Ka jetu me idhujtari, ka jetu me bestytni, ka jetu me gjëra që bien ndesh me fen Allah subhanahu wa taala. Në ditën e gjykimit Allahu nuk i dënon pa ja thënë një pejgamber. Nëse ke jetu me një vend dhe të shngritur argumenti, i ke një u gjallart, ke po që ty, s'ke dasht me ngush diçka tjetër. Mirë po, nëse shkon ditën e gjykimit, pa një për Islam, pa një për argumentet fetare, ditën e gjykimit Allah subhanahu wa taala nuk i bën padrejti, ja u çon edhe një pejgamber. Nëse e pranojnë, Allah azza wa jall i shpëton. Nëse nuk e pranon, Allah azza wa jall i fut në xhehenem, do të ditën e gjykimit, atë kush i përgjigjet atij të dërguarit në ditën e gjykimit dhe i bindet do të hyjë në xhennet, kush e kundërshton do të hyjë në zjarr. Pika 11 thot nuk është as pak nga Islami ajo që njihet si qëllimi e justifikon njetin. Vallai qëllimin e ka madhështorun. Veç mjetin nuk e zgjedh hiç. Po do me bëni xhami të madhe. S'ka këtu në xhami në Evropë, s'ka du me bëni xhami. E çfarë punë po kry? Më shkoj të zina me bë me drogë, po mirë na si. Po du me ul nivelin me kuptu ma mirë. Apo me kuptu ma mirë. Domethënë, qëllimi madhështor me bë xhamin. Po mjetën ti s'pe zgjedh hiç. Që kjo qëllimi e justifikon mjetin është teori e jahudive. Që kjo është teori e jahudive, fatkeqësisht muslimanët e kanë marrë. E rëndësishme ti mjetin e kitë mirë. O kry, me rëndësi mjetin, hiç nuk e zgjedh rrugën. Jo, në Islam, edhe mjeti duhet më konë të dyja të halal. Unë mjetin e kom të mirë, me bo, ku e di unë gjërat madhështore, du me rrumi ekrën. Du m'ja dhon grave dorën. Apo ku e di unë nuk falna në rësty filonit apo fistekit. Ma në thjesht, për shembull Gylengjit e kanë këtë teori. Gylengjit, Fethullah Gyleni, ata xhamati tjera, hizmet që quhet ato feto, ata për shembull futen në prokurori, futen në polici, futen në ushtri, edhe nuk i marrin vesh që janë Gylengji. Dhe që nga brenda mundohen me kap shtetin. Qysh deshten me bon në Turqi, përdini, që e bonën atë sulmin në ushtri. Se kanë punu, ata punen me shkolla, vëzni shumë. Edhe i edukojnë shkolla. I mësojnë, i bëjnë prokuror, bëjnë gjykaca, i bëjnë mësusa,
profesora, polic, edhe I kapin vendet kyçe. Ti nuk e din as mjekër s'ka, as nuk shitet heq që fal namaz. Ka pus rast unë në Turqi kur jam kon, edhe në kampus aty në fakultet kur shkesha, edhe I thosha selam aleikum ja bëjsha. Hapi thëke, mos jep selam thëke. Pse thëke se burdatësia var. Ato këtu ka cia, ka shërbim me sen, e ta shame bona musliman më jemi. Në çaq fshekt shkojnë që në syt e tu ti me thonë që ky so është musliman. Bilve disa fetfa I kanë leju që lejohet për mos me të marrë vesh ai kundërshtari lejohet me pjetë alkool. Që kjo është qëllimi e justifikon mjetin. Dhe kjo ndalohet në islam. Se nuk I bereqet, nuk qënë Allah bereqet. Hynë për shembull në prokuroria aty, edhe shkojnë I arrestojnë njerëzit më të mirë, me dëshmi falco, apo që shkanë bënë në Turqi për shembull. Vetëm për mja unë algojen. Thirrsave, islam që shkanë ndodhë, është Ergenekoni ka qenë një prej çështjeve, është çështje politike që ka qenë. Allah I madhruar dhe cilësitë e tij. Nuk ka asnjë divergjencë mes të gjithë muslimanëve se Allah I lartësuar ka qenë dhe s'ka ekzistuar asgjë bashkë me të. Nuk ka fillim Allah Azza wa Jall. Vllazni, nëse ju vjen një pabesimtar, një ateist, një filozof, neve na krijuar thot Allah. Kush I krijoi Allahun? Çfarë I thoni? Sa përgjigje? Cili do më fol? A koksi avnia jo? Çfarë përgjigje I thoni? Jes fudosi. Ha? Fol. Çka I thu? Nëse të thot. Këti ka kriju Allah, në rregull. Kush I krijoi Allahun? Bravo. Fix. Nëse thu ti pyetja jote, kush e krijoi Allahun, atëri bjerë që është krijes Allah. Shumë përgjigje e mirë, përgjigje shkurt, po me kuptim shumë gjon. Nëse thu është krijuesi, atë nuk o krijues më ai. A pe kuptoni logjikën? Do të them pyetja është e budallaftë e parashtruar. Njeriu që s'din logjikisht që si kupton këto gjëra e bën pyetjen, kësaj lloji. Nuk mundesh me boti me thon Allahu çu o kriju, se so krijuaj. Se po t'ishte kriju, I bie që mbi to ka një Allah tjetër, që e ka kriju këto. Apo? Se Allahu s'ka fillim dhe s'ka mbarim. Koha nuk është sikur për neve edhe për ta. Më thonë, gjitha cilësit ai që I ka, na nuk I kemi që ato cilësit. Ma mes njerëzve dhe kafshëve kemi dallim në cilësi, në synë që kem, që për shembull, kur I kemi shpjeguar çështjen e gjinëve, ta zoma shpjegum që njeriu I ka disa limite për me pa natën. Ndërsa huti, maca, ku e diune, she edhe natën. E përtesa mes njeriu dhe kafshës ka dallim. Ku është atëherë Allahu krijuesi absolut që I shet gjitha krijeset e tij? Thot as arshi, as kursia, as qielli, as toka, më pas Allah I lartësuar krijoi krijesat. Allahu ishte I pa fillim dhe as kush s'ishte me të. Pastaj Allahu subhanahu wa taala I krijoi krijesat e tij. Pikë tjetër, bile kanë ardhur disa transmetime Ibn Taymi rahimahullahu taala thot që kanë ardhur disa transmetime nga sahabët, tabiinët e të tjerë se Allah I madhërisëm kur arshi I tij ishte mbi ujë. Uji ishte dhe arshi ishte mbi ujë. Krijoi qiellin dhe nga avulli I ujit. Krijoi qiellin nga avulli I ujit, ndërsa tokën e ngurtësoi. Domethënë duke ngurtësuar ujin. Kështu është në fillim të Teuratit, se uji ekzistonte para tyre dhe era frynte mbi të. Dhe thot dhe ai nga uji krijoi qiellin dhe tokën. Kështu në disa transmetime është caktuar nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të përmendur në Kur'an dhe Sunet që janë të në përputhje me atë që përmendin idhtarët e librit të xifutëve dhe të krishterëve, domethënë janë transmetime të tyre. Bukur. Pikë tjetër, besimi në lartësimin e Allahut subhanahu wa taala mbi krijesat është diçka për të cilën kanë rënë dakordsi, unanim janë,
që Allah subhanahu wa ta'ala pasi që e ka kriju këtë tokë, qiej e tokë, është lartësuar pa e ditë se, bila kef, nuk pysim se muslimani shkret, kur ti i thu Allah u lartësu, ka dole, që u lartësu, që shto hypja, u lartësu Allah subhanahu wa ta'ala, nuk e dim se, a u lartësua lartë, po, themi lartë, ama se, nuk e dim, nuk e futim logjikin kësi gjëra, dhe këto e kanë pranu 4 imamët, këto e kanë pranu sahabët, tabiinët, e kështu me radhë përfshi edhe 4 imamët shkolla juridike, kush e mohon këtë nga brezat e mëvonshme, me pretekstin se në të ka përngjasim të Allahut lartësuar me krijesat, ose sepse në të ka pohim të një vendi për të, kjo është ignorancë nga ana e tij që pretendon këtë rreth një të vërtetë për të cilën ka dakordsim. Allah subhanahu wa taala thot leysa kemithli shay'un wa huwa samiul basir. Ati nuk i përngjan asgjë. Leysa kemithli shay'un. Nuk i përngjan asgjë. Me qëtë ajet, disa filozof, kur ti i thu Allahu lartësu, ata thajnë qyshu lartësu edhe rambjarë qështu, e kush për të ty, ata po e shëmbëllejnë Allahun kështu. Mos e shëmbëllejnë Allahe. Leje qysh ka thonë Allah zë gjallë, Allah është lartësu, mbjarësh. Allah mbi qiej, u kry. Unë ja i pësha një shembëll. Nëse e shep, sa ata mendojnë, u lartësua mbi qiel, mi 7 palë qiej, u lartësua mbi arsh, ata mendojnë që arshi është qështu dhe Allah që tu puthitët. Qështu thujnë ata? Unë e veç logikisht ja jepsha një argument. Kur ti eshe aeroplanin në qiell, kur ta pyetësh dikonin, ku është aeroplani, çfarë i thu? Është në qiell, apo? A pe prek qiellin? A pe prek qiellin? Po ti thajnë qiell. A thajnë qiell? Pak logjikën shtinë në funksion, më thon. Shtinë pak funksion. Na po themi Allah është mbi 7 palë qiell. Që po çon shejtani më thon jo ul, kështu Allah zotxhen. Po s'po të më kurrë u lartësua Allah subhanahu wa taala. U lartësua kaç? Ai nuk ka nevojë, as për vend nuk ka nevojë. Po është lartësuar. Transmetimi thot këmbët e tij janë mbi kursi. Kaç? Hadithe ka ardhur këmbët e tij do të vendosen mbi xhenem, apo do të shtypin xhenemin. Kaç? Jo, po dora e tij është fuqia e tij. Kush po thot? A kish mujt me thon Allahu azza xhel fuqia është? Jo, po Allah ku zbret, jo, zbret urdhri i tij. Kush po thot? Çto është devijimi? Çto del devijimi i cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Sepse Allahu azza wa jall kish mujt me thon zbret urdhri. Shamu disa thënë, çush e kupton ti? Thot Ilahi është në qiell, Ilahi është në tokë. Ilah, Allah është në qiell edhe në tokë. Çush e kupton tha ti çtash? Po do me zonë kisha, vëtë se Allah në Kur'an e ka përmend. Ilah mas pari është i adhuruari. Nuk dhe më thonë që është Allah në qiell dhe në tokë, njëtë në kohë, apo kuptan? Sa ta dojnë me thonë qysh Allah, a janë qiell, janë tokë është. Dhe e të një ajet kuranor, jo, ajeti është i adhuruari, që adhuren Allah subhanahu wa taala është në qiell dhe në tokë. Pastaj thot, kush e mohon këtë nga brezat e mëvonshëm, thot me pretekstin se në të ka përgjasim, ose sepse në të ka pohim të një vendi për të, kjo është ignorancë, një të vërtet që nuk ka dakordsim. Allah i lartë madhruar është lartë mbi arshin e tij me qenien e tij, ndar nga krijesat e tij dhe jo në çdo vend si thon ignorantët, ai është me ta me dijen e tij. Nuk lejohet me thonë që Allah në çdo vend. Po thoj Allah në çdo vend, kjo është kufër. Allah në çdo vend është me dijen e tij. E din çfarë ndodh. Nuk themi që Allah është çdo vend. Allah në zemër e ka bonek. Allah çtu është. Allah subhanahu wa taala me një hadith thot Allah azza wa jall ajet Allah azza wa jall është më afër se sa shah damari qafës. A është Allah? Jo. Më afër është me dijen, me mbrojtjen që të mbron Allah azza wa jall nëpërmjet krijesave të tij. Po thotë ç'është është Allah azza wa jall? Nuk kuptohet kështu. Ose për shembull Abu Bekri kur hini në aty në shpellë. Çka tha? I treti është Allah. A është që tu Allah? Jo si bjerë kjo shtu. është me neve. Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk do të thotë që është me
domethënë me qenjen e tij Allahu subhanahu wa taala aty. Po ashtu Allah është cilësuar me cilësinë, thot cilësitë e përshtatshmërisë dhe i përshkruar me atributet e madhështisë, thot ai është lartësuar mbi të gjitha krijesat, mbi arshin e tij, me qenjen e tij, ndarë nga krijesat. Ai zbret çdo natë në qiellin e dynjas, në pjesën e tretë natës. Çdo natë zbret. Si zbret nuk e dim prap. Jo po zbret apele arshin zbrasta, çfarë peshtish kokën Allah. Pa qysh tash toka, kështu globi, qysh po hinë mrena, ajo logjika. Jo po logjika tjetër është i po thua Allah i nalt është, ta qet këtu, ta që ti po do filozofa, e kanë bë globin, edhe e kanë qitë një njëri që to, e mjekërsan, gishtin nalt, Allah i nalt, ky poshtë, pja bon, kjo nalt, kuma tash akni. A, për kupton logjikën, kur të futët logjika në këto sene, për me i deviju njerëzit. Allahu ka sy, thot tani Allahu pas ka bebs, qerpik pas ka Allahu. Po ti pe përngjason Allah. Ti pe përngjason. Po ti po thu që ka sy, edhe njeriu ka sy mirë. Allah a jeton hayat, po jeton. Atëherë Allah vdes. Jo s'vdes Allah. Po njeriu vdes. Nëse thu që Allah është i gjallë, përngjasim ka tek emni, apo? S'është i gjallë. E njeriu vdes, atëherë i bie që Allah po vdes. Allah na ruaj. Po ashtu nuk është dhe se zbritja e tij nuk është si zbritja e krijesave, ai zbret në qiellin e dynjos, duke mos mbetur arshi bosh dhe as duke qenë arshi sipër tij. Fundi i kohës së zbritjes së tij është lindja e agimit. Ai do të vijë në ditën e gjykimit. Të gjitha këto janë të vërteta. Allahu ec. Edhe kemi tekste që ec. Si ec nuk dim. Thot Allahu i lartësuar posedon cilësinë e dijes dhe urtësisë. Allahu i lartësuar është i urtë në çdo gjë që ka krijuar dhe në çdo gjë që ka ligjësuar. Prej cilësive të Allahut janë edhe kërciri. Kërciri, ka kërci Allahu subhanahu ka përmend në Kur'an. Kërciri, thot, kjo është prej cilësive të Allahut që vërtetohet në Kur'an ditën e Kiametit, thot, Suratul Qalam, ajeti 42. Ditën e Kiametit, kur të zbulohet kërciri. Thot, ata do të thirren që të përulen në sejdë, por nuk do të munden. Kërciri me emën, apo po themi sikur këmba, apo kërciri. Po largasoj që po thom këmba është e Allahut, apo kupton. Po me emën po duam ju kallëzu. Qysh ka kallëzu Muhamedi alayhi salatu sallam, që thot ai është dëgjuesi dhe shikuesi, dëgjuesi dhe shikuesi ka thonë. Me të kallëzu ty që është dëgjim dhe shikim, po jo për ngjasim me bo, jo për ngjasim. Me thonë ka kërci Allahu azza wa jall. Vetë Allahu në Kur'an po ta potencon. Thot çka? Suratul Qalam ajeti 42. Atë ditën kur të zbulohet kërciri, ata do të thirren që të përulen në sejdë, por nuk do të munden. Ata që s'kan fal namaz, kanë mu thirr me bë sejdë, s'kan me mujt. Nuk kanë me mujt. Kanë ju blloku kurrizi. Edhe nuk kanë me mujt. Me bë sejdë përdesa ti në dynjë s'ke bë sejdë, s'ke fal namaz. Pastaj thot edhe ndërsa sunet pejgamberi sa ka thënë, Zoti ynë do ta zbuloj kërcirin e tij dhe ati do t'i bjerë në sejdë çdo besimtar dhe besimtare. Kur Allahu e zbulon kërcirin e tij, këtë kanë miron sejdë Allahut subhanahu wa taala prej besimtarëve normalisht. Po ashtu Allah i lartësuar është i urtë në çdo gjë që ka krijuar dhe në çdo gjë që ka ligjësuar, po ashtu i ka dy duar, të dy duart janë të djathta. Të djathta. Është potencuar e djathtë. Si? Ne kemi djathtën edhe të majtën. Nuk dim si. Janë të djathta. Se sikur e majta është një lloj mangësie mi atribu Allahut subhanahu wa taala. E djathta është më fuqishme, apo? Nëse shikojmë në aspektin e përgjithshëm, se ka dikush edhe të majtën e ka, por nëse shikohet në aspektin e përgjithshëm, se gjërat mirën në aspektin e përgjithshëm, e majta është pak më e dobët. E Allahu subhanahu wa taala nuk i takon me disa çështje një atribut të dobët të Allahut subhanahu wa taala. Gishtat e folura, zëri, nefsi, habia e qeshura, tallja, gjitha janë cilësitë Allahut subhanahu wa taala. Këtë janë cilësitë Allahut azza wa jall që saktësohen Kur'ani dhe Sunet dhe thot nuk e interpretojmë dorën me fuqinë, zbritjen e tij me ardhjen, zbritjen e urdhit të tij, por i pohojmë të gjitha ato, ne i pohojmë ekzistencën e këtyre cilësive, por nuk pohojmë formën e caktuar. Ndërsa Sheikh Salih Al-Fauzan thot
Kjo qasje është përhapur më së tepër në fraksionet xehmite, mu'tazilite, sharite, fraksione që për shembull shprehin se me dorë është për shëllim fuqia e Allahut. Kur përmendet dora, Allahu zëri ka krijuar me dy durët e tij, njeriu e ka krijuar bil yadayn. Tash çush kemi thonë ti ka krijuar me fuqinë e tij. Jo, me dorë ka krijuar. Si ka krijuar nuk e di. Pa gjymtyr prap nuk e dim. Se s'ka tekste me thonë është gjymtyr, s'është gjymtyr. Nuk ka me durët e tij. Dhe thot po ashtu nën kuptoj fuqia e Zotit me fytyrë, qenia e tij me istivan, domethënë me lartësimin e Allahut subhanahu wa taala mbi zotrimin e arshit, e thonë istaula 21.21 thot selefët janë dakurcuar në pamjen, në pohimin e pamjes konkrete për Allahun subhanahu wa taala në formën e përgjithshme dhe jo në detaje. Po ashtu për ata kanë pasur mendime të ndryshme për sa i përket paraemrit se kur i referohet, kur pejgamberi sa ka thënë Allahu e ka krijuar Ademin sipas pamjes së tij. Ky hadith ka nxit pak debate në mesin e dietarëve. Edhe një herë, Allahu azza wa jall e ka krijuar Ademin sipas pamjes së tij. Ç'e kuptoni ju këtë hadith? Allah ka krijuar Ademin sipas pamjes së tij. Ç'e kuptoni? Sipas pamjes Allahut, sipas pamjes Ademit alayhis salam. A di shiko që thënë sipas pamjes Allahut. Këtu është për emri ai atribut Allahut a Ademit. Sheikh Albani thotë i atribut Ademit. Disa prej dietarëve kanë thonë jo, i atribut Allahut, prap them s'dim çysh. Mirë po, edhe njerëzit e gramatikës kanë thonë që për emri i atribut Ademit. E ka krijuar Ademin sipas pamjes tij, sipas pamjes së Ademit alayhis salam. E saktë është se për emri i referohet Ademit, dhe sa hadithi me shprehjen Allah ka krijuar Ademin sipas pamjes së gjithë mëshirshmit. Ky hadith është munker dhe nuk saksohet. Sepse sikur të kishte më thënë që ky hadith i saktë atëherë kishim me marrë mirë qenë që ai hadithi komentohet me këtë hadithin e dytë se Allah e krijoi Ademin sipas pamjes së gjithë mëshirshmit. Mirë, po ky hadith nuk është i saktë. Është i refuzuar, për atë arsye kthehemi në bazë që Allah ka krijuar Ademin sipas pamjes së tij. Askush nuk mund ta njohë diturinë e fshehtë përveç Allahut. Allah ka cilësuar veten e tij dhe i dërguari i tij sallallahu alajhi wasallam, çuçi ka cilësuar Zotin e tij në argumente, po ashtu fjalët e selefëve që thot kaloni ashtu, domethënë i kaloni ashtu siç kanë ardhur transmetimet. Domethënë ajetet dhe hadithet e cilësive duhet t'i kaloni pa i kuptuar, jo, përkundrazi, duhet mi kuptu. Jo me thonë, qashtu qysh janë lej, po s'po du mi kuptu, jo, du t'mi kuptu. Që mos me pas dyshime pastaj rreth cilësive të Allahut subhanahu wa taala, një pjesë e madhe me emrat e bukur të Allahut të lartësuar përmenden në Kur'anin fisnik dhe në hadithet pejgamberit alayhis salam, ndërsa emri El Qadim i hershëm thot nuk është nga emrat e Allahut, por ky term është përdorur nga skolastikët. Apo nëse e dëgjoni emrin El Qadim i hershëm, nuk është emri i Allahut azza wa jall. Po është i shpikur. Ai dim natë emrat që janë, ky është i shpikur. Allah është me ata që i friksohen atij me dijen dhe vëzhgimin e tij, ose është me ta mendimin e tij dhe jo me qenin e tij. Po ashtu Allah i lartësuar vazhdon të flas nëse do, kur dhe si të doj, ai flet me zë dhe me shkronjë, fjalët e tij janë cilësitë nga cilësitë e tij, të cilët janë të gjitha të përhershme, ai është i plot fuqishëm, prej cilësive të tij po ashtu është që e ka kërcirin, dy duart janë të djathta, gishtat e folura zërit, gjitha këto i trajtuam, nuk lejohet përdorimi i shprehjeve që nuk përmenden në tekstet fetare, domethënë me shpik gjëra, emna apo cilësi që nuk janë Kur'an dhe për fund idhujtar mushrik konsiderohet çdo kush që shoqëron diçka Allahut në qenin e tij ose në atributet e tij ose në adhurimin e tij deri në takimin e radhës me Kur'anin fisnik. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu yushfir.